Mirëmëngjesit e nderuar teleshikues të Drita Televizionit, jemi së bashku në emisionin What Happened Today. Çfarë ka ndodhur sot? Data sot shënon 24 mars dhe ne kemi përgatitur disa informacion në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që ka ndodhur në këtë datë. Ku ju ftoj që t'i ndiqni. Nista 4 marsi është dita 83 e kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 281 ditë. Ngjarje. 1999. Fillon të bombardohet Jugosllavia nga NATO për shkak se krimeve të mëdha që ja ka bërë shteti Jugosllavisë popullit shqiptar. Lindje. 1923. Lindi John Shllaku, përkthyes e pikë shqiptar. 1926. Lindi Dario Fo, nobelist italian në fushën e letërsisë. 1969. Lindi Ilir Meta, politikan shqiptar. 1975. Lindi Albin Kurti, kryetari i Partisë Patriotike Vetëvendosja në Kosovë. Vdekje. 1610. Vdiq Elisabeta e Parë, mbretëreshë e Anglisë. 1905. Vdiq Jules Verne, shkrimtar francez. 1916. Vdiq Enrique Granados, kompozitor dhe pianist spanjoll. 1937. Vdiq Vebi Dibra, haxhi, është një nga nënshkruesit e pavarësisë së Shqipërisë. 1953. Vdiq Maria Otecka, mbretëresh britanike. 1976. Vdiq Bernard Love Montgomery, feldmarshall britanik. 2003. Vdiq Xhevat Qena, aktor shqiptar. 2007. Vdiq Sulejman Pitarka, aktor shqiptar. 2008. Vdiq Boris Dvornik, aktor kroat. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Hande Erçel, e cila është një aktore dhe modele e njohur turke. Ajo ka lindur më 24 nëntor të vitit 1993. U bë e njohur për rolin e saj kryesor si Hayat Uzun në serialin Aşk Laftan Anlamaz, i cili arriti sukses në të madh në Turqi dhe jashtë saj, përkatësisht në vendet e Amerikës Latine, në Azinë Jugore dhe në Lindjen e Mesme. Erçel u rrit nga gjyshërit e saj. Në vitin 2012, ajo fitoi Miss Civilizimi i Botës 2012. Ajo ka një motër të famshme, e cila quhet Gamze Erçel, nëna e saj ndërroi e disa vite më parë. Hande ka marrë mjaft çmime të ndryshme si aktoreja më e mirë e vitit, aktoreja më e mirë në komedi, dramë dhe Miss Turqia. Ajo ka interpretuar në shumë filma. Në vitin 2014 ka luajtur në filmin Çilgin Dersan Universite në rolin e Meryem. Gjithashtu për në këtë vit ka luajtur në filmin Hayat Agaçı në rolin e Selen Karanlı. Në vitin 2015 ka luajtur në filmin Güneşin Kızları në rolin e Selin Yılmaz. Në vitin 2016 ka luajtur në filmin Aşk Laftan Anlamaz në rolin e Hayat Uzun. Në vitin 2017 ka luajtur në filmin Siya İnci në rolin e Hazal Sulabi. Në vitin 2019 ka luajtur në filmin Halka në rolin e Myde Akay. Gjithashtu po në këtë vit ka luajtur në filmin Azize në rolin e Azize Gunay. Në vitin 2020-21 ka luajtur në filmin Senchal Kapime në rolin e Eda Yıldız. Tani do të kalojmë në rubrikën Edhe Shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur rreth vlerave ushqyese të safaut ose dardhës afrikane, e cila ndryshon gjërësisht në madhësi dhe pamje për shkak të variacionit gjenetik dhe kushteve individuale të rritjes. Fruti është përgjithsisht i zjatur, ovale dhe në formë konike. Ai piqet gjatë sezonit të shqyrave në Afrikë. Është autokton në shumicën e vendeve të Afrikës qëndrore dhe perëndimore, veçanërisht në Nigeri, gjithashtu gjendet dhe në Kamerun.
Fruti safao është një burim i shkëlqyer i vitaminave A dhe C dhe përmban magnez, kalium dhe kalcium. Fruti përmban gjithashtu një përmbajtje të lartë vaji dhe në nivel të konsiderueshëm të aminoacideve thelbësore si treonina, lisina dhe leucina, të cilat ndihmojnë trupin të kryejë të gjitha funksionet e nevojshme, duke përfshirë riparimin e indeve, transportimin e lëndëve ushqyese. Safao është i pasur me përmbajtje yndyre dhe aminoacide. Ai gjithashtu përbëhet nga mikronutrientë si kalium, kalcium, magnez dhe zinc. Përveç përmbajtjes së dhënë, ky frut përmban dhe lëndë biokimike si acid, jod, folate dhe oksalate. Gjethet, kërcevi, lëvorja e rënjët përdoren gjithashtu në mjekësinë tradicionale për trajtimin e lebrës, dizenteris, anemis dhe bajameve. Safao mund të përdore gjithashtu për trajtimin e sëmundjeve të lëkurës dhe plagve. Fruti ka provuar se kontrolon dizenterin dhe ethet. A i përmban vitamina A, B1, B3, C dhe D, ndër përfitimet e frutave safao. Detaj më i dukshëm është se 27% e frutave janë yndyrë. Rrit imunitetin. Fruti i dardhës afrikane ose safao është i mbushur me vitamina dhe minerale thelbësore që ndihmojnë në rritjen e sistemit imunitar dhe mbrojtje nga sëmundjet. Vitaminat A dhe C janë veçanërisht të dobishme për imunitetin, pasi ndihmojnë në luftimin e infeksionit dhe reduktimin e inflamacionit. Përmirëson tretjen. Përmbajtja e lartë e vajit në frutat e dardhës afrikane ndihmon në lubrifikimin e sistemit tretës dhe bën më të lehtë shpërbërjen e ushqimit. Aminoacidet thelbësore që gjenden në fruta ndihmojnë në tretjen dhe përmirësojnë përfitjen e lëndëve ushqyese. Promovon humbjen e peshës. Fruti i dardhës afrikane është i ulët në kalori dhe i lartë në fibra, duke bërë atë një ushqim ideal për ata që kërkojnë të humbasin peshë. Fibrat ju ndihmojnë të ndjeni të ngopur nga periudhat më të gjata kohore, duke reduktuar kështu marrjen e përgjithshme të kalorive. Përmirëson shëndetin e lëkurës. Vitaminat dhe mineralet që gjenden në frutat e dardhës afrikane safao janë të dobishme për shëndetin e lëkurës, pasi ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit, nxitjen e prodhimit të kolagjenit, zvoglojnë rrezikun e sëmundjeve. Vitaminat dhe mineralet thelbësore që gjenden në këto fruta ndihmojnë në uljen e rrezikut të sëmundjeve kronike, si sëmundjet e zemrës, diabeti dhe kanceri. Përmbajtja e lartë e fibrave ndihmon për të rregulluar nivelet e sheqerit në gjak dhe për të mbajtur nën kontroll nivelet e kolesterolit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 19 gradë Celsius. Era do të flyjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekondë, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do t'jenë si vjojnë. Shkodër, 11 deri 19 gradë Celsius. Kukës, 6 deri 14 gradë Celsius. Peshkopi, 9 deri 17 gradë Celsius. Tiranë, 11 deri 18 gradë Celsius. Durrës, 13 deri 16 gradë Celsius. Kavaj, 13 deri 17 gradë Celsius. Elbasan, 11 deri 19 gradë Celsius. Berat, 10 deri 18 gradë Celsius. Korçë, 4 deri 15 gradë Celsius. Vlorë, 12 deri 17 gradë Celsius. Gjirokastër, 8
deri 17 gradë Celsius, Sarand 10 deri 15 gradë Celsius. Tani uftoj të ndishtni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 20 gradë Celsius. Era do të flyë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 8 deri 19 gradë Celsius, Podujev 6 deri 18 gradë Celsius, Skënderaj 5 deri 18 gradë Celsius, Pej 8 deri 18 gradë Celsius, Prishtinë 8 deri 18 gradë Celsius, Gjakov 7 deri 20 gradë Celsius, Malishev 8 deri 19 gradë Celsius, Gjilan 6 deri 15 gradë Celsius, Ferizaj 6 deri 19 gradë Celsius, Kaçanik 6 deri 19 gradë Celsius, Prizren 7 deri 18 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë ju ftoj të ndiqni në rrjetet tona sociale Instagram, TikTok, Twitter dhe Facebook. Ndërkohë, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në web drita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision dhe ju ftoj të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.